Përshëndetje Matrixa, kjo është videori në TRP Matrix. Sot, shpesheni, jo me rejikin, edhe kena me bu një challenge me futbol. Pro, shumë për juve keni lyp, ose i rejina ndonë në dy ekipat më dhoja. Unë jëmë Barcelona, kjo është Juventusi, edhe i kena 4 topa, qëta 2, edhe qëta 2. Edhe Reisi ka me mojt qëta didasin, ma se është i veshkire das, unë jëmë ka me mojt qëtë Nike-ën. Edhe tani kena me do, jënë dy të frymë, dy jënë pak ma të shfrymë. Edhe kena mu munu prej qëtuit ose prej qëtuit, munu me rrug tek që ajo golla që atë. E kena edhe një kamerë tjetër, e kena dhe telefonin tem që atje, që mu do kësa ma fartë. Kështu që Matrixa është plus dënim. Vazhdojna. Pa dënimi? E shenin fund, vazhdojna me videon. Okej, pra Reisi po shoni pari, i ka 4 topa. Kritjon këto. Që në golla po është atje. Unë po shkoj të golla, miru topat. Reis, kur dush, vazhdo. Ka do bëjnë për shtupu. Nesja. Kave shumë një vrëdhë nga kongë. Ije. Dë shumë të asë një kongë. Dë shumë të i kongë. Matrixa, jonë zi. Nga më ngumë ma. Më se vës një gëllë. Kërë me një. Ma këtë, zatë kërë me një. Vajzdojnë. Këra një një që të të. Mu me adidon së më të adidon. Kënjo? Adhe me? Adhe të më shënaj kjo më bëshëna. Adhe, kom. Ja. Ja, kom. Kada, ajmo të. Po. Adhe. Heq nuk jam i mirë. Në që të shuta. Adhe, adhe më shak. Një bre, një bre. Ate me bo matrisa, tu të pohodja. Shkaj. Jam të tut, ej. Ate me bo matrisa. Bravo! Hajde. Hajde i shola bora zi. Hajde. Hajde mora zë. Bravo! Bravo! Yes! Yes! Barazi, rëndi parë është barazi. Rëndi dytë është prit njëtës. Darkësi me thonë. Rëndi është apet një pari. Pjanë reqë i topat. Hajde vazhdo. Res. Bismillah. Smenuva që ka me ujt. Një shenu dy për të më dhe. Në fok. Ej. Komi. Njo, jas. Shet. Porë një opi. Hube. Yes, e hu këtë dytën. Ose jetë? Dobre! Bravo! Hajde me të kumë.
Bravo! Hajde, mori, zot, i šola mu ime jopni, jopni. Hajde. Počeru pozdravna. Yes. Ha! Mo sum stoj. Sum kam e jo. Ni. Yes! Oh! El me bon salto. Pulave. Parazi, parazi. Probli jo që na është sum kam e jo. Zolje drejt. Gole! Fitu si i por, prej rondi, pro një ronde ko këtë fitum, ma si e në deshme për sërit, ta shtën edhe dy ronde tjerë, a prejt për i qëtuit, a më gola ko më konë halo ma largë. Vazhdojmë. Okej, pro, gola ta që pash. Ka! Nga përqat ishtë më isha? Qito, vazhdoj Matrixa! Vazhdo! Kuku! Shumë ljarë! Ta, shumë ljarë! Tëtë shuta i kena i, tëtë, tëtë shuta, tëtë i kena. Të linjo për ju e për rukë i sotë kam. Hajde i kje dhe kopër, përri. Kapi. Shinoni. Çish ka shku. Që mërë në një shodë? Shkallë. Pa që to opet go mërë kësa qka. Ishtë një materikësa që është bënë të ure. Uff.
Matrixa asë një osën e ka rogë. Vajzdojmë me mu, ma se da marrëm që topin që atje. Vajzdojmë. Okej, Matrixa, reni jem tash, 8 topa, 4, o ta një dhe 4, jo ma se. Vajzdojmë, hajde. A pet më ofër se rejse veç. A bo? Mama nuk njëhe. E dje, dje. Yes! Ta që shakë që nëso po mojë vishti se fitova. Gjumi! Fitova! Një me njëjna me ronde. Rondi i fundit. Vazhdojmë. Matrixa, anë e bërës dhe i pore, rëndën e fundit. Jena, bërës dhe më rëndë. Ej, a e gotin! Uj, a, bre! Parëtën shumë të me luna! Gjosh, ty kej! Së më më rëtubin. Ka futi shë. Sa të më pati të dy fundit? Fundit. Fundit. Ja. Me shurti i fundit. Fundit. Qfar po në gjartë? Me gjashtë dhe dhe tia. Rokoko. Nire që? Shurti në drahtës. Nire që? Olala. Matrixa, zdi që kanë dodi, unë ndërru shpejt puna, zdi ke marë të cenë, qëta shë jopi, dy shumë të të fundit të dy jopi, do na mi jopi at least, mas pok të dy, shpesoj që kome mund një dy, vazhdojnë. Në e që gondë, në është drejtë bëne. A ti një? Jo, bëne ma qëto. Qa qëto? Hajde vre! Hajde! Fucking shit! Hajde! Mo! Ty që kompri! Mo bre! Farë, dreve, ku më gjutë së një. Hajde, bele qëto. Ma bre! Dhe të fortit. Matrixa, hajde më rrëma shpejt, mi të rrëm shpejt të urtin.
Nuk është qaq letë sa që po duket. Zorë, është përime e këmë është zorë. Valoj zorë, është a zorë. Zorë. Kërë zorë zorë, si shabë në zorë. Zorë dhe. Ajde. Yes! Po, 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 dhe dini minojë në orti. Dhe këtë e bënë kak. Kak. Që pot, Matrix, ha? Nuk ma deshti që të randin e fundit, zdi që ka e gjithë e rejisin ka buhile, ka korruptu gollën. A ke korruptu gollën? Po, e ka pagu. A përshe, e ka pagu gollën. Vazhdojmë me dënimin tem, Matrixa. Matrixa, dënimi është lartë në rëpë më para bashkitës. Njëherë kam rëpë qëto, njëherë e ditë kam u këthyrë qëto. Kuku! Rëja të ho! Vajzboj! Hajde, more, arë të njëm! Kisa e sali të më porë dhe dasë njëmë së në rëjtë! Hajde, më të rikë sa! Yes! O, lo, pa të së shumë kështë të o, bu dalë dhe të rullarë! Shana do? Ani, qëto më se prejtë? Ka, pa qëto të ashtë në hu, bu shana do? Ej, mami në ki në hasë, mami këthe e për masë. Po të edhe? Matrixa edhe nëse... Qërën, qërën, Matrixa. Edhe nëse u bësë kërë i dhe vështë apo të apo të cinti e përsa që tamë. Mares! Këta jo? Mo, mo, mo. Mo shumë. Qatë ma shumë të qërëtojnë së më brodhin. Mo, bre, po. Matrixa edhe të së në rogi, ma. Hajde! Oj, lupëm kështu! E ka rrugë që ato, o ta një lupit e kameramoni. Kështu që apet, dënime në angre kameramoni. Falim deri të resë gjithove sot që pote, e dhone që pështuva. Ka shgrush në këtyre. E gare, e gare. Okej, pro, falim derit dhe që këni këshurë këtë video. Bëne, subscribe, like, comment, follow në Instagram e të Republik Matrixa dhe këti fitueset që su ne buni dënimin mirë qito. Edhe, okej, ja këna njësë në gjithë video për bujnë o qëtash. Komentoni, tri ekipët e juve të preferu me push në komente. Qërone përboj për veti, on përboj Barcelon, Manchester United o Manchester City. Ti qka i ki tri ekipët? Ma, Juventus, Liverpool, edhe Liverpool... Barcelon. Barcelon. Qëto tria on, qëto tria kë i komentojna. Edhe në YouTube... Follow me. Follow Tina, follow neve, o dërim video në tjetër. Peace out!